Kam në trust. Tru, Trust, tru, trust, trust, por nuk trust. po mund. Por, por, Ja, a, bre. Pasha, sot nuk bëjnë nxehtë shumë. S'po shoh as pasi e plasa. Uf, Qel ti çka bre. Qa me qel, Xhavit, dyrë qel, dritare, qel, a do të kabrio ta bëj zyrën. E, jo, bre, jo, jo, syza s'po shoh si pas na rrudhat mirët. Po, do të mijat. Jo, ma, jo, ma, ku me të Belia se dha loa? Kush? Ja, jo, Eli e kish lexu. Ja, mre, lexoj unë, pse po, ti, a po të be Xhavit qyre be, ku i pas ke lonë shonjat, këtë të vogla. Qy, Qe, qy, që po rrit ka? qe, po. E, Lexo mirë. tash. Lexo, nisja pi fillimit. Jo, ma, ja, lexo, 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 se s'e problem, se se kom për ato, unë, ti lexoj 3-4 romana, po lexo, ti lexo, se edhe syzat si kom mijat, lexo. Lexo që po thot. Qyre tash, jam një pensionist. Kam parat shumë të në trustin e Kosovës, por ata nuk po më lënë t'i tërheq parat e mia të gjitha, të cilat më nevojiten sepse jam i sëmur. Lus zyrën për gjithçka që të më nxjerr parat e mia nga trusti. Pa, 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 të ko ka zotni i mirë. Zotni i Edhe mirë, pe po vjen shi. që po që pas ka shkru, po, por të ti për me nuk ja dhojna. Jo, dhe nuk e hanë. Jo, të jo, jo, që noj zotit. Pa te, po, po kilet e pas ka mirë. Ja, ba, ba, shkon e lemro policinë. Po, i dhe ber. ova be Xhavit nuk ja japin. Kush? Po. Kush po shanon e mi lajmëru në polici, atë që policia zhakin ngrenë mirë. O, ligji nuk ta lejon, o, Xhavit, o. Ligj, për portë tua nuk t'i lënë mi mora. Po nuk e lejon, se në, edhe nëse del në pension e ki shumë pare në trust, badihava nuk mundesh mi nxjerr. Jo, të jo, portë tua, po, portë tua që bëjnë me të kohën. A, investojnë në akcione. Portë e mia investojnë, a? Po de, Që e me pu me ro aksione që bëjmë? bin paret e tua. Pa, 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 po jo, ne bojnë, e bojnë, e bojnë. A e kanë bo këtë ligj para lufta mas mirë. Ja, ja, mas lufte e kanë bo, këta tonë na e kanë, na e kanë qitë. E bojnë, e bojnë, pse? Apo menojnë për populla? Jo, mo. E bojnë. Ko, ko këtë më dhënja të lexoj bre, po më dhimat. Qysh këtë? S'pa thot çfarë sëmundje e ka. A ju, a? Jam një pensionist. Kam para... Para, para. I Shqipnis, a? A? I Shqipnis. Jo, unë e lexoj. A ti kështu ka se Kam para. para të shumta në trustin e Kosovës, para ata nuk po me lënë t'i tërheq parat e mia të gjitha të cilat më nevojiten sepse jam i sëmur. I që noj. Lës zyrën për gjithçka, të mi nxjerr parat e mia nga trusti. Gjuna? Po, me po, klesh bre. Ajde baj, ajde baj. Ajde baj. A ke bo ma mirë baja? Hajde. Oh, hiq bre, hiu, di, hiq kur qysh, jam di qysh qysh di fal, mos pedroj jetën. Ani, ani, për hajde, është ma mirë me ndrru diçka. bile. Hajde paç, hajde paç. Ja, i gore, po bën, po Bajram. Jo be valla, hajde paç, hajde paç, hajde paç. Bajram, Urdo. fola dhe me Mirin, me Elin, edhe shefin. Vendosëm me ta dhonë një punë, pa... A je interesu bre Bajram mi bo të Po pore? be, ha? Pore mi bo, a je Po interesu? bëra? E, e, që ta dhe të me drejtë se se disha pe pranan ajo. Po bëra, po. Eli, kur vjen Miri? Eli tha, s'di a vinë zyre pa e gjetë një simpati. Eli, ajo. Po këqyre Eli e ka simpati, po ajo pak e trudhaf nuk peshef se e ka voku simpati. Qysh? Qysh? Qysh e do shoshria, flaklet ka dhe shpia. Tyryryryp. Qysh e do shoshria, flaklet ka dhe shpia. Tyryryryp. Urdo. Mo që pak në, ose morë, po në nim kujshia, kjem, Shqip be. se kena dek. Qysh dhe ty? A mirë? S'po ti be shumë më qelë di qysh. Po bre. A? A, qa është? Qa është? Që tash si peshk në dorë. Ha? Si peshk. Peshk? Po të. Raviera peshk, me qavi. Mirë, mirë, Bajram, Mirë, mirë. ti dek. Tek ti, mos levrit. Po, mirë, po, mirë. Që ashtu? Uf, Veç po tu da me pak, Bajram. Bajram, mos fol se i kam tut. Ama po tuta be E po vlla. po mos e që aty, Eli. Motra, që tash ku të vinë ata, trustit. Po. Veç me kojt, shtri është të me kojt, sa më shumë, qeros edhe pak me atë. Që tu me plasën cetë. Bubir. Ha. Shumë e vlla vjen pak 20 euro për xhenaze. Jena marrë vesh tash Bajram. Dhe loqka, le tash paret. A di që me bu, me një shefi që të kena dhonë paret. Krejtve na qet me pune, po tash. Korrupsion po thua. Po korrupsion për çka? Edhe burg me hy. Po. Jo vlla vjen po e msheli gojën. Eli, Eli, kur të vinë, kur të vinë ata trustit, ti veç kaj. A një e a me kajt me lot a pa lot. Shija kësaj menyn me lot a pa lot, që ti edhe po më frit pak. Veç kaj qashtu, veç kaj, rrasja... Ka dalë se s'po di edhe po tut, na. Mana, qashtu. Që kush po vjen? A më vërtet burra? O zotin që Amin. Inshallah. Amin. Hajde. Amut. Jep jep. Zoti e poftë i ruftë. Që ky sa kujshia? Ha? Që ky kujshia sa? E kush o? Ja, ja, sa që ky? O vëllai, po veç o prish xhenazja se jo. Jo prish xhenazja që ato thonë që vit, unë rrjet xhenazja që që më bë që se mërzitet edhe këtu, po çfarë prish në xhenazja? Atë shrimit të vorë, jo më shrimit të vorë. Po çfarë prish në xhenazja? Hec poshtë zotin. Hajt, hajt. Hajde mos mos u mërzit. Morë mos jo, s'është xhenazja kë. Morë s'po vjen. A jeni be vlla normal ju? Shuj bre? Po be vlla te vorre, shimi edhe te vorri ka me hi ja. A na marr vesh? Jo na marr vesh 20 euro vlla, be për 20 euro si vorr. Po rre pra se s'ke me hi në vorr, Bajram rre se na të rrallova për she. 48 euro hi edhe në vorr. Ka pi koma. Kjo pi krejt. Mle ftyrën. Mle ftyrën. Mle ftyrën se penxhuin. Bubir. Ha. U nal rryma vlla. Oh, jo, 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 se nal. Na jem. Po i dek ti, Bajram. Mos fol hiç. Mos merr frymë. 48 euro. Hatë të fut. A be ti shoh paret? Ne, ne, ne. Hajde, moj durt. Hajde. Hajde. Jo, mërzi. Mërzi mos po. Hajde, urdhno, urdhno. Urdhno, që zojt të nga, nga grust. Hajde. Hajde, urdhno. E, më ramë. Po s'ka ndrru jetë, a? Po be, ndrroj, ndrroj që të farë jetë, shyqyr. Shyqyr. Qysh? Jo, po menoj, ndrroj jetë, Gruja po mërzitet shumë valla, gruja kjo kjo. Faleminderit. Interesant, ky dje ken trust mi marr krejt paret e trustit? Po të, po. Po që... Edhe su bo, a? Su, su, su bo mi marr, jo. Po jo, normal që jo. Jo, do, jo. Jo. Ai, shyqyr që edhe ndrroj jetën atë në vendosë ky ta prap atë ta pendroj që të jetë edhe veç e pom e tash nashta edhe e shoh që e vetë se shumë po mërzit nashta kjo i, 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 i merr paret ha Jo, i merr gjithqysh kjo. Kjo, kjo po. Kjo i merr, i takojnë. Tak. Jo, se di. Qysh se din? Qysh se din? Bubir. Pa buk nuk muj me nejt, po. Një burek, diçka të ngiz dorën e trash, sa shtu ka ma dhera, ama vlla buk ta. Na shkoj trusti komplet tash. Mos fol!